dhe miratojnë parlament. Ideja është e tillë. Çfarë vëmë re për inceneratorët? Me aq dokumenta sa un kam parë nga kolegë të medias që kanë administruar, janë mbyllur hetimet për Elbasanin. Janë mbyllur hetimet për Elbasanin. Është shtuar në hetime vetëm Mirel Mërtiri, dhe kjo është gjë e mirë, kjo është hapi mirë. Është shtuar një akuzë për Alqi Blako në lidhje me inceneratorin e Elbasanit, si sekretari përgjithshëm, pra kemi një sekretar përgjithshëm që përfshihet në të gjë, por ka shpëtuar Damian Gjiknuri, ka shpëtuar Ëngjëlla Gaçi, i cili ishte i përfshirë drejt për drejt me anë të një shkrese nga Agjencia e Prokurimit Publik, shkresë për cilën është arrestuar Lefter Koka, dhe është dhënë akuza e shpërdorimit të detyrës, ndërkohë që Ëngjëlla Gaçi, që në atë shkresë që ka për detyrimin, ka detyrimin të kontrolloj të gjitha aktet përpara se të hynë Këshillit Ministrave, apo çdo të përgatisë çdo dosje, çdo letër që hyn për miratim në Këshillin e Ministrave, përgjegjësinë personale ka Ëngjëlla Gaçi. Siç është gjetur përgjegjës Alqi Blako për inceneratorin e Elbasanit, që ka futur këto procedura dhe që janë për procedura negocimit pa shpallje që nuk e kishte ligji prokurimit publik fare dhe shumë procedura të tjera për inceneratorin e Elbasanit. Ajo që shohim, çfarë mungon? Mungon sigurisht bashkia e Elbasanit, sepse normalisht ajo është procedurë e nisur dhe e kërkuar nga bashkia e Elbasanit. Mungojnë tas vendos ministra të shpallën të gjendjet e emergjencës që nuk e kanë për detyrë. Mungon dhe zbatimi. Këta kanë kapur pjesën e evazionit, por e kanë lidhur me korrupsionin. Por ndërkohë që është lejuar të bëhet ky evazion, ka patur hapësirë. Pra, 20 milion eurosh që i është dhënë vlera atij inceneratori, nuk bënte 20 milion euro. Pra, ata që duhet ta monitoronin më pas kontratën, duhet të shikonin të gjëra. Pra, SPAK-u, përpos akuzave që kanë ngritur, duhet të merret në të njësinë e zbatimit të projektit, sepse për më tepër informacionin që ka bërë publike dhe opozita me kohë, po dhe gazetarët, nuk janë pajisje të reja që kanë ardhur. Nuk janë pajisje të reja. Dhe ajo çka do bëhet me dije, edhe nga kolegët e Partisë Demokratike me çka kam komunikuar këto kohë, është pjesa e vazhdimit, sepse ajo vërtet është sekuestruar, pa ajo nuk është në funksion. Dhe nuk e menaxhojmë dot, pra ata që e kanë dhënë dhe që e vazhdojnë dhe sot, ata zotrin nuk e menaxhojnë dot më atë se ka shumë kërkon shumë para. Senatori i Elbasanit është i mbyllur, i përfunduar, i mbyllur, ka qenë në 2018-ën që nuk ka më as garanci dhe as mirëmbajtje. Imagjino sa mund të jenë normat e amortizimit, imagjino që ne presim dita ditë të faktojmë që ato janë pajisje të përdorura që janë blerë dhe janë asembluar aty, po ndërkohë janë marrë copa. Për të fjerit, unë personalisht e kam denoncuar që është blerë dhe kam nxjerr kontratën që është blerë i përdorur. Dhe këtu stopojmë në Elbasan. Kalojmë në Fier. Në Fier po rri shumë po.